Gjykata e Tiranës ka vendosur masën e sigurisë arrest shtëpie për kandidatin si deputet të LSI-s Etion Joka. Pas 6 muajsh në kërkim, Joka u arrestua të shtunën në akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Një video skandal i publikuar 2 ditë para zgjedhjeve të 25 prillit, ekskluzivisht në emisionin Breaking në Top News, ku Joka shihet teksa bënte pazare për blerjen e votave në këmbim të 100 dollarëve, bëri që ky person të shpallej në kërkim. Ai bënte fushat në Tiranë me para në dorë, duke ofruar njerëzve të ndryshëm 100 dollarë në këmbim të votës të tyre. Ndaj 32 vjeçarit ishte caktuar masa arrest me burg në mungesë. Mirpo, para trupit gjykues, Joka ka kërkuar një masë më të lehtë sigurie, me argumentin se ka një fëmijë të vogël 8 muajsh në shtëpi. Etion Joka, kandidati i LSI në njësi numër 1 në Tiranë, u reklamua nga LSI si një prej të rinjve më premtues. Ai mori vetëm 320 vota në zgjedhjet e 25 prillit, ndërsa ishte i shpallur në kërkim.